fol për çka po përfaqëson vetë vendosja, çka po bjen, edhe çka po i bën narracionit për luftën shqiptare të Kosovës. Çfarë fryme po mundohet të krijoj duke spinuar gjëra të ndryshme. Në kuadër të kësaj, ndodhen edhe zhvillime tjera politike që edhe njëherë e vunë në pa, ose të them për herë të parë e vunë pa, që ministria e punëve të jashtme, cila vjen nga qeveria Kurti, e cila do duhet të na përfaqëson të jashtë, po na bën dëm në politikën e jashtme, sepse ajo në politikën e jashtme qëtë atë që farë përfaqëson brenda. E brenda, Kurti sot paraqet një linjë, e cila për para, ose themin vitet të 90-a, ishte linjë që përfaqëson të LDK-ja, e që shpjegimin për luftën e ka të jetë problematik edhe për shtetësinë e Kosovës. Ndaj ne vendosëm që sot Donika Gërvallën ta me një aksion simbolik ta shpërfaqim që nuk mundet të mohohet UÇK-ja e cila solli lirinë dhe duke folur keq për kërët, duke u munduar të dëmtohen emrat të cilët e kanë udhëhequr luftën e UÇK-s, po dëmtohet i gjithë narracioni shtetëformues i Kosovës. Por ky është mesazhi që doni ta përshënoni nëpërmjet këtij aksioni, por është pikërisht Donika që vjen nga Ajkra, krahu i LDK-s që do ta shtjellojmë, por fillimisht ajo pati një reagim dje që tha se asnjëherë nuk do të pushoj së kërkuari drejtësi për të gjitha viktimat në Kosovë, pa marrë parasysh përkatësinë politike, gjininë, komsin dhe funksionin e viktimave dhe autorve të krimit. Po, Dren, kështu edhe PSD-ja mendon, edhe thot, edhe proklamon, edhe deklaron. Çdo viktime luftës duhet të marrë drejtsinë e merituar. Po, theksi Donikës është tek vrasjet e pas luftës. Po, theksi Donikës edhe i LDK-s ka qenë tek vrasjet e pas luftës, të cilat janë përdorë për fushat zgjedhore dhe janë harru pas fushatave zgjedhore. E dim që gjykata speciale në fillim është kamuflu si një gjykata e cila mund të merret me krimet të Dik Martit dhe krimet të tjera, mund do të denoj korupcionin Kosovë. Tash edhe ata që kanë mendu që është ashtu, pajton që nuk është ajo e vërteta gjykata speciale e cila është një etnike. As nuk janë krimet e Dik Martit, as nuk janë korupcionin Kosovë e cila po trajtohet gjykatën speciale. Gjykatën speciale po përndjeket në një farë forme apo në tjetërën lufta për shlirim e Kosovës e cila është një si pas tyre, quhet organizatë kriminale, ndërsa për neve është ndaj individve të UÇK-s, jo si organizatë si tërsi. Jo, ata thonë është organizatë kriminale, dhe nëse ke lezu deklaratën ku bëhet gjitha akuza, gjithë kërët, vetë njën nga një, janë me emër në bje emër, të cilët kanë drejtu UÇK-s,